mami? E ke parbaba im tënd? Babi shkoj që të ma rruj. Hej, më prisni dhe mua! Bas që të friksova, apo jo? A pra, më thuaj të vërtetën. Po, po, sigurisht, më ngrit e qimet për pjetë. Çfarë jam nisur unë të bëj? E gjeta. Po. Në rregull. Përshëndetje, Gizel. Meshkujt. A e pe atë? Po, për çfarë ishte ajo? Thjesht një ashtqitje hijene e ngurcuar nga nxehtësia e diellit, e fortë si një gur. Oh, e kuptova. Brava! Ha! Atëherë, si të dukem? Shumë elegante. E pabesueshme. E dashur, kjo është një vepër arti. Unë e kam quajtur makarona me shumë djath. Do të të shkonte edhe ty shumë, Gizela, dhe të këshilloj pak dyll në qaf. Jo, faleminderit. Është e gjitha çështja për qëndrimin. Pa dyshim. Kushtet e motit të shkëlqyera. Sigurisht. Pëllumbesha ime. Çfarë je duke bër? Ej, Boni, duke shkëlqyeshëm. E po, në fakt kam ardhur këtu për të shëtitur, menduar, biseduar dhe... Dhe të hedhja shqitje hijene në grob. Po, është e vërtet, këtë sa po do të thoj edhe unë. Ti po hedh ja shqitje hijene brënda një grope? Me një shkop. Me një shkop. Bingo! Interesante. Edhe ku ti ka lindur kjo ide e mrekullueshme? Mua, gjithçka ka lindur nga mendja ime. Sigurt ta dija. Po. Më thuaj, çfarë duhet të bëje sot, Billy? Çfarë duhet të bëja? Çfarë duhet të bëja? Çfarë? E di gjë ti, Sokrat? Duhet të sillje ujin. Au, po, është e vërtet. Billy. Ti je një harraq i pandrejshëm dhe kam frikë se kështu do të mbetesh gjithmonë. Por edhe kështu të tua. Kjo është serioze. Më lejo ta gjej. Ke shkuar në flektore. Do të rritem përsëri. Është ligji i natyrës. Nuk thash asgjë. Mjaft u solle si trollake. Problemi është uji që rrjedh nga lart malit. Duhet të kishte arritur deri tani. Do ta ndjell ujin me goditjen e dallës time.
mosheqës të politikës dhe industrialistë mbledhen sot në konferencën e 167 të klimës dhe kanë ardhur deri këtu në veriun e ashpër për të vëzhguar efektet e tmerrshme të ngrohjes globale. Le të shkojmë. Do të na shohet kafeja. Raportoi Peter Cook nga fjuli i Groenlandës, do të thënë nga porta e madhe e Arktikut. Ishte një ditë mrekullueshme, Georgina. Kam dëgjuar ti thuash këto fjalë nga saktësisht prej 714 vjetësh, Winfred. Edhe e di çfarë? Po, sigurisht që e di. Sot është përvjetori im dhe nuk do të doja të kisha humbur as edhe një ditë pa ty. Komandant, me duket se ka ngecur, zotëri. Si pas ka ngecur? Nuk e shikon që po lëvizim koktull. E dashur, ka ardhur koha që ne ta nisim edhe një herë udhëtimin tonë. Qëfar të them, shoku? Ti janë bafin të jemi që ndoshe bim. Bim? Yeah.
Dobi, po ti si quesh? Po... E po në regull atëherë, po të thras djalli. Çfar pas ke ngrën kështu? Shëndet! E di çfar djall, jeta këtu është shumë stresuese. Se thua për një udhëtim me traket në oqean, ha? Imagjino në mes të detit duke bërë banjo dielli gjithë ditën. Mirë, tani më bëj një pustjeshje dobël, sepse shumë shpejt do të flutërosh në një kopësh të bukur mbi re. Je një krim mizah! Vdek je t'i rëmve! Po ku e kam mëndin kështu, për pak arrova hudrat? Mos u largo këthe e me njerë. Ullala! Я не ири, вид для вкус! Адьё? Не пуль? Э? Për shëndetje dhe mirë se erdhe. Emri im është Gjorgjina. Por se unë jam Ujn Fredi. Edhe unë jam Tobi. Unë Charlie. Edhe është një knaqësi shumë e madhe të ju takoj. Me kë kam ndërrin të flasë? Dhe këtu është miku im djalli. Moti është disi nxehta në nga ne dhe kështu vendosëm të shkojmë për ca kohë me pushime, për të freskuar pak. Në fillim ishim vetëm unë dhe ky. Dhe pastaj erdhi Sushi. E, Sushi? Po, është emri im. Uj. E po, vazhdo me të regimin tënd, kangurimi i këndshëm. Edhe pastaj, pas 4 javësh, takuam breshkat. Edhe që nga ajo ditë, kemi bërë një plan. Plani shkëllqyër. Qëfar plani? Zojtë mërgimtar të cilët vinin të na vizitonin çdo verë në ishullin ton, na treguan për një parajs të mrekullueshme. Larg nga qenjet njerëzore. Auji, një ide mrekullueshme. Atëherë jeni me fat që më keni takuar. Unë kam për t'ju dhe hegjur. La me Les aberrasis Le long du golfe clé Et d'une chanson d'amour La mer a bercé mon cœur pour la vie Rezerva tona po mbaroj Të gjitha pelgjet e ujt po thahen Tani që ma the, po e ndjej që e kanë fytin goxha të tharë Pa uj jemi të humbur dhe pa uj, në atër, do të fesi po më pushton ankthi dhe tani po më ka paniku. Mirë, do pushoj. S'na mbetet gjë tjetër, duhet të këshillohemi me orakullin. Të këshilloheni me orakullin, i adhuroj këto fjalë. Orakulli plot fuqishëm, po kërkoj me për ullje këshillën tënde në këto kohra të paqarta dhe të vështira. Të lutem na thuaj, kur do të vi uji përsëri? Ju këshilloj që të silleni në një mënyrë që orakulli të bëhet më së i disponueshëm kundër jush. Ky trungu i pemës sapo na hëngri tufën e fundit të bananave. Po, uji do të vi. Atëherë kur uji do të vi? Uji po vjen? Pasi bie në fund të pusit, deri sa të thyhet. Po kjo çfarë do të thot tani, se nuk e kuptoj. Të lutem, mbili kështu po vendon orakullin. Nëse uji nuk vjen këtu, duhet të shkrim ne ta kërkojmë. Nuk do rrim këtu të flasim me këtë pemë të thar. Ha? Ti sa po më the pemë thar?
Ajo kafsh është goxha e guximshme, dështak. Sa po ofendove orakullin, tani nuk do doj të flas me ne. U sodhe shumë mirë, dështak. Hej, babi im nuk është një dështak. Miqtë mi, se i cili nga ne ka humbur tragikisht shtëpinë e tij, la famille. Ne i kanë marrë të gjitha për fare syve. Po tani, miqtë mi, ne do të gjejmë një vend për të jetuar, ku nuk do të ketë hapësirë për njeriu. Dhe këtë e the me bindje të plot. Kujdes, thani kokën me gjyrë. Marte mira kjo po që është armë dhe kjo prurse. Kemi kaluar 7 dete duke përdorur vetëm një vask të thjesht gjysmë të ndryshkuar. Kemi përballuar stuit me të tmerrshme dhe errat me të këqija. Dhe jemi kaq pranë qëllimit ton. Alo? You put your right foot in, you put your right foot out, you put your right foot in, and you shake it all about. You do the hokey pokey and you turn yourself around. That's what it's all about. You put your left foot in. Mes amis, partia tule madeve është parajsa. Dhe tani miqtë e mi jemi gati për ta rritur qëllimin ton. Babi im është babi më i mirë në gjithë botën dhe unë e di që ai do na sjell ujin nga burimi. Ai do të ndeshet me rinocerontët, do godas buajt edhe elefantët. Po, po, vazhdo të ndrosh. Baba yt është një i paaft, zgjohu. Për të mos folur më te. Çfar më te? Ngjyra e gëzovit të ti nuk është si e të tjerëve. E po, duket që babai më është tipi veçantë. Mos harro, merr ujë. Është një lloj fëmijësh. Në fillim do të përzëbuaj, pastaj do ndeshë me rinocerontët dhe më pas nuk do lejoj elefantët të na lënë pa ujë. Hey, Billy. Ndoshta do ishte më mirë ti lije të pinin dhe më pas të presësh të largohen me qetësi nga pellgu. Gizel, të lutem, nga se ke frikë? A i ke para të tufën atyre të rollakve ati te? Zgjuarësia, zero. Nëse do të ishin më të zgjuar se që janë, do të kishte shpërthyer koka. Vërtet? Kino tani do të pi. Edhe Kino do shkoj pa tjetër të pi. Djema, shkojmë të pim tani. Hej, nuk dëgjova askën të thot që ti mund të shkosh të pish. Me ke keti plako? Me mua e keti plako? Një brirësh? Ka bohem apo a i sa po më quajti një brirësh? Betëm një glënjë dhe kam për të parë se si korba do të luaj me kocka tuaja në ndjeli provëlluas. Kino, pi sa her të dojë dhe sa her t'i pëlqej. O, vërtet? Provoje dhe kam për të da të reguar qefi. Harroje këtë plako! Fytyr pajk! Ku krasohen qindra ton muskuj me fare pak simpati? Për një të vogli, të dopti, të pa edukati. Pispiruq! Jam i qetë dhe buzëqesh. Një buzëqesh e vezëlluese? Shpa qëndroj. Hej, shikoni andej! E duke përpjekur që ata tërk mos vënë re, me ruin. Edhe një pikë më shumë për babushin. Nësa duket ke një problem, no? Një maj karote? Një maj karote! E, në falj, mos po flasë gjë me ty, trasa luq. Thank you.
qedi nga pyre, babi. Pra, a i pat ata, i bërë ato bisha të hanim plur. Ishin të mëdhenj, ishin të pakton kaq të mëdhenj. Edhe me prirë. Ndaloni me njëherë, mos jetë një asë një hapë për shumë. Mos, Billy. Ej, kam gjithë qka në kontrol, e dashur pëllumbesh. Ja ku e mora dhe ujnë. Oh, Billy. Ta themi edhe njëherë. Baba i do të largon të të gjithë buajt dhe do të cilë të sërisht ujnë? A, na kënaqe! Unë në thash miqve të mi se ti të ta stili e ujnë për ne. Junior, më prit një minutë. Rezerva tona po thuaj se kanë mbaruar. Mos u shqetëso, do t'a gjej unë një zgjidhje. Billy, ti je një ndrimtar i vërtet. Çfarë do ndodh me ne tani? Unë të premtoj, këtë herë nuk do të të zhgënjej, pëllumbesha ime. Përshëndetje, Junior. Të erdhi babi, ëh? Zbuci i të rinocerontëve. Përshëndetje, birim. Po, çfarë do? Po ja, doja vetëm të thoja që i kam bërë një premtim mamas tënde. Nuk të besoj më. Ti vazhdon të bësh premtime që më pas nuk i mban dot. Shko zbavitu me mikun tën Luanin, ose shko bjerë dallës tënde, ose më mirë shko gjuaj topa me jashtëqitje jene. Unë nuk dua të jesh më babi. Billy! Nuk duhet i kishe folur ashtu. Më lër të qetë, mami. Sokrat, nevojitet ndihma jonë. Pati jo ka vangos, besoj se tani është në duar tona. E mos ndoshta ke përtypur ndonjë bindë çuditshme? Mendo dhe na kraso me përjetësinë. Jemi thjesht kokrriza rëre në shkretëtir. Unë nuk jam një kokrriz rëre, jam një mangust. Familja ime ka nevojë për ujë. I mbirë më quon një dështak. Kjo është e vërteta. Dhe tani qëllimi im është të shkoj të kërkoj ujë. Dhe ti do të vish me mua. Është një temë vërtet e përkryer për një ballad tragjike. Kënga e Billy Mangustës që një ditë u nis për të kërkuar ujin. E imagjinoj, madje arrita dëgjoj. Po. Kënga ime. Dhe që nuk u kthye më kurrë. Ndërkohë që miku i tij, Sokrat Luani, i kaloi ditët e tjera të jetës në shtëpinë e tij dhe u plak duke parë qetësisht qiellin. E po, atëherë unë do të shkoj vetëm. Po tisha si ti do të mendohesh edhe një herë, sepse nëse ndjek shtratin e lumit, do të mbërrish në luginën e vdekjes. Mos të gjë, lugina e vdekjes? Po ti nga e di këtë, Sokrat? Fare e thjesht, sepse unë kam qenë aty. I ke qenë? Tek lugina e vdekjes? Po, ka ndodhur shumë vite më parë. E shikon këtë shenjë? E pra, në fund të luginës e vdekjes, jeton një panterë vrasëse. Panterëve? Është një bish që të copton për para se ti të mund të shohësh që ajo po vjen. Kush hyn në luginën e vdekjes, duhet jetë i përgatitur të vdesë. Do me thënë, nuk do vish me mua? Jo, Billy. Mjafton të bëj mirë ato gjëra në të cilat nuk na mund askush. Të rrim shtirë dhe të vrasim kohën. Billy? Billy? Billy!
trailer for sailoring. Rooms to let 50 cents. No phone, no pool, no pet. I don't need no cigarette. Ah, but 2 hours of pushing broom. That's 8 by 12 for big broom. Man, no means by no means. King of the road. Djema, qëfar kemi këtu? Mos ki ka qëturp. Eja, më pranë. Përse nuk qëndron pak këtu me ne? Ne as nuk qukisim. Unë do të shioja me dëshirë. Se juve jo? Është shumë i dobët për mendimin tim. Nuk është e nevojshme të tregojni ka që të pa edukat. Djalosh, mirë se vjen në luginën e gëzimit. Në fakt, po mendoja se kjo ishte lugina e vdekjes. Lugina e vdekjes, se? Kushti ka gullitur në kokë këto ide të çmendura, biri im? Pse kjo është lugina e vdekjes, vëllezërit e mi? Sigurisht që jo, që keni këto ide të çmendura. Atëherë, ushtim të mbarë, miku im. Qemi më vonë. Ej, ka njëri? Kush është? E dia që do kisha ardhur, e dia! Tani do të shkoj gjithçka në rregull. Pantera? Ja, shtuku maçok, largohu, ktheu në strofullën tënde. Ose ndryshe dilë dhe na trego çfarë ditë bësh. Frika cak. Billy, me dhunë nuk fitohet asgjë. Hë? Apo kush është plani B atë? Ja mbathim vrap me të katra. Frikë një piçeruk shumë. Frik, fantastike. Dhe një kangur, dy breshka, një dy këmbësh. Dhe një gojë gjigande të frikshme. Dhe një pul? Eh? Një pul, se? Më falni, por një gjel galez. Nuk është një pul e thjesht. U t'i kushie, kush t'i ka dërguar? Dhe nga vjen, ma thuaj. Me duke që i mu kanë ca vida këti. Për më beso, hajti për shumë guzintar. Pikër ishti ne. Ja. Nuk e bëra unë. Ah!
Sokrat? Më thuaj pak, si ke bërë atë shenjë? Isha shumë i ri, shumë pa eksperiencë, i nxituar dhe i uritur. Unë dhe vëllai im... Prit, ti pas ke pasur një vëlla? Po, ai quhej Mambo. Ishim të pandar. Ne endeshim në për savan duke ndjekur buaj dhe duke gjuajtur antilopa. Një minutë. Po unë e di që ti e vegetarian. Shiko, atëherë kam qenë thjesht një klysh. Ka qenë shumë kohë më parë, unë dhe Mambo. Megjithse prindrit ne kishin ndaluar, hym në luginën e vdekjes. Dhe duhet ta imagjinosh që përderisa ne kishin ndaluar, duhet kishte ndonjë arsye. Ai ishte vendi ku edhe sot elefantët vinin që të vdesin. Por atëherë nuk e njihnim frikën dhe na u dhëhiqte kurioziteti. E vrau pantera. E vrau një krijesë e panjohur që nuk e pash. Nga që të gjitha kafshët e savanës të jetojnë në paqe dhe harmoni. Mi, ka zbardhur dita, të fillojmë të ecim përpara sa të bëhet mesditë. Duhet të vazhdoni pa mua. Unë ndihem shumë e dobët. Jo, unë do të qëndroj me sushin dhe breshkat dhe do kujdesem për to. Dhe ndërkohë, Luani dhe... Nuselana, do shkojnë të gjejnë uin. Dhe Tobi dhe Diani do shkojnë bashkë me ta. Thank you.
në hotelin Parajsa e Denit, ku janë mbledhur të gjithë pjesëmarrësit në pritje të konferencës së 168 për ndryshimet klimaterike. Pranmeje ndodhet një njerëz që nuk është as pak i bindur për këtë që është duke ndodhur këtu. Përshëndetje, unë quhem Maja. Ne të gjithë e dimë se si përfundojnë këto gjëra. Jo vetëm më dhejve, ju pëlqen të flisni e të flisni, dhe në fund nuk zgjidhni asgjë. Besoj se edhe ju gjithashtu po prisni me padurim të njihni rezultatin e konferencës. Zonja dhe zotrinj, jam i lumtur që po ju jap mirëseardhjen këtu në Parajsën e Edenit të gjithë pjesëmarrësve në konferencën për klimën. Dhe detyrën kaq të rëndësishme për hapjen e festës, ja kemi besuar majmunit ton të vogël dhe simpatik. Kam kënaqësinë t'ju prezantoj Totorn. E pas kam futur ujë si miu në kurth. Kush mund ta ketë bërë një gjë të tillë? Topat një ashtë qitje. Sa bukur, sa bukur, sa bukur. E pa par. Doge këtu. Australianës. Çuditshëm shimesh. Jam të këndshëm gjithsesi. Pak qesharak, por të këndshëm. Shihemi më vonë, Billy. Tani ku është gërsira, a? Mm-hmm.
shpëtova jetën gjatë pushimit të drekës. O, zonja dhe zotrin, ju lutem më dëgjoni. Unë personalisht ju siguroj se nuk do të ketë më ngjarje të tilla të pakëndshme. Ej, ej! O, veshët e ti ju bën të kuq. Le të filloj festa. Nuk mund të mendoja fjali më të mirë për çështjen e ajrit të pastër. Saloni palestrës është i rezervuar vetëm për klientët e hotelit. Oh, bukur. Ej, djallë, provoj edhe ti. Hey, zotrinj, dy fjalë magjike, mini bar, kuptoni? Voilà. Iqi duart, kjo është dhoma e muajt të mjaltit. Atëherë, unë do të vëzhgoj gjuetarin. Do të ishte më mirë të qëndronit largë nga i njëri. Do ju këshiloja të mos binit në sy nëse ju dhimë se tjeta. E papar! Prit pak të lutem. Është mirë të mos ta vrasim atë egërsirë, sepse do na qepe i shtypi. Më mirë do t'ishte ta kapje dhe ta dërgonim atë drejt kazinos tonë në Las Vegas. Të paktën do mund të fitojmë diçka nga këtë gjash. Shumë i dyshim ta i majmun. Më duket se ju thashtë të mos preklin të asgjë këtu. Mund të më thoni ku ka përfunduar kolltuku im? Oh, deri shëmtuar koktrash, kariket janë për të ullur, jo për të ngrën. Fundoi i vogli. Ylli është në shpellën e ujit. Splash splash, I was taking a bath. All about a Saturday night. Rubber duck just relaxing in the tub, thinking everything was alright. Mendoj se e lar mjaftueshëm për sot. Duhet ta mendoni që un punoj në këtë vend edhe nuk kam dëshirë të futem në telashe për qefin tuaj. Jam munduar shumë për të ardhur deri këtu. Mund të di se çfarë doni nga unë. Oh, ne duam ujin. E po merreni ujin atëherë. Kështu që tani ju mund të largoheni. Një pyetje. Përse vendoset të na mbrosh duke na fshehur këtu? Sepse përndryshe gjuetari do t'u kishte vrarë. Atëherë është e qartë. Je një prej nesh, pavarësisht të gjithave. Jo. Kam lindur në një kopër zoologjik në Brooklyn. Ju nuk mund ta kuptoni çfarë do të thotë. Më vjen shumë keq, por keni krijuar një ide të gabuar. Unë nuk jam ai që mendoni. Nuk jam një prej jush, kjo është e sigurt. Kemi nevojë për ujë dhe na duhet shumë ujë për të gjitha kafshët. Mirë. Tani le të shkojmë të gjithë te diga. Ta hapim portat e saj dhe uji do të kthehet në lugin. Kështu më në fund do të ikni çiktej.
Dhe kështu kemi krijuar atë që na pëlqen ta përkufizojmë si oazë paqeje në një harmoni të plot me natyrën, që është edhe çelësi i kësaj ideje. Dhe ky quhet turizëm ekologjik. Rezultati, mbështetje e garantuar dhe një sasi energjie mjaftueshme për të mbuluar nevojat e disa qyteteve. Dhe mund të imagjinoni përfitimet ekonomike vendore. Ndoshta duhet të imagjinoni çfarë do të thotë kjo për kafshët që jetojnë në xhungël. Ata do të vdesin nga etja pa ujë. Maja, ktheu më njëherë në dhomën tënde. Ti nuk merr vesh nga këto gjëra. Si gjithmonë, është çështje parash. Është e vetmi ajo gjë që të intereson. Këta fëmijë të sotëm nuk i merr vesh. Dhe tani ju lutem më ndiqni në brendësitë kompleksit. Un po shkoj aty brenda, po hap portën e digës dhe do të kthej më njëherë këtu. Ndërkohë, ju nuk duhet të bëni asgjë. Mos lëvizni prej këtej. Si mund ta imagjinoni, në këtë zonë ku ndodhen dhe pajisjet më delikate, janë marrë masat më të mëdha dhe më të rrepta të sigurisë. Kemi sisteme vëzhgimi të nivelit më të lartë dhe hyrjet janë të blinduara. Të hysh pa leje në këtë ambient është absolutisht e pamundur. Shkon, jo. Veteran Trima, a mund të vazhdoni? Jemi mirë, faleminderit. Me gjithë se nuk jemi më të rinë si më parë. Oh, e dashur, mua më dukesh më e bukur se më parë. E po, unë tashmë jam 715 vjeç, dhe Winfredi është 12 vjetë më i madhë se unë. Gonë gjestime të vërë të trëndafilit, i shkon shumë pleqëria. Oh, edhe ti, dashurim. Oh, l'amour. Heroizmi i këtyre dy breshkave na shpëtoi që të gjithëve, por pa ujë ne na pret një vdekje e sigurt. Dhe do të vdisnim edhe sikur të përpiqeshim të lironim Sokratin. Jemi tepër të dobët. Atëherë duhet të kërkojmë ndihmë.
të therrasim të gjitha kafshët e savanës. Excellent, një sedal. Babi, çfarë do të bësh me Luanin? Maja, më falë, por nuk kam kohë për këto gjëra tani. Duhet ta lirosh me një herë atë Luan. Nuk mundem ta liroj, vajzë, nuk mundem e këtë kotë. Luani është i rrezikshëm. Nuk mund ta lirojmë dhe ta lejojmë që të shkojë nga ti doj qefi atij. Por gjithsesi është tepër vonë. Ja kam shitur një kazinoje në Las Vegas. U përpoqet me çdo kush që të hynit në zonën e sigurisë. Por ndërkohë që miqtë të u zhdukën me ujë, Ti duket sikur je më fatlumi. Smithi të ka shitur në një kazino në Las Vegas. Las çfar? Ti fitove lotarin, arrite maksimumin. Gjithmonë kam ndëruar të bëj një shfaqje në Las Vegas, të paktën një herë. Nuk ka muri. Pipak, me uj do të shijoj më shumë. Mami, po për ty a ka mbetur uj? Sigurisht që ka. Je një gënjeshtare shumë e keqe. Junior, është gropa i me ujë që ta dishti ushqim krokodilash. Atëherë? Shko kërko një pelk tjetër, në regull, nëse nuk do të provosh brirët e mi. Brirët e tu do t'i përdorë për të pastruar thojt, nëse nuk t'i vjen keq. O luan me zjarin, plako. Gjitha të muskuj dhe nuk kanë asnjë gram tru në kop. Veten, për çfarë arsye keni filluar të zieni, ha? Sigurisht, sepse... Përse po ziemi ne, Rino? Nuk e di. Ashtu si që mendoja. Mirë atëherë, që sot e tutje, shkoni ti bëni lojra tuaja të pakuptimta diku tjetër. Në rregull? Hajde shkojmë flasim me Angie. Fundi e Angie është presidenti e Okavangos. Pourquoi? Presidenti është femër? Pourquoi non? Do sillem si diplomatik me të. Asnjë femër nuk më reziston dot. Lëkura ime është e zbehtë dhe e tharë.
po më thyen thonjt dhe fytyra ime është rënuar fare. Edhe qerpikët e mi janë bërë si tel me gjenma. Më duket po vjen fundi botës. Gizela, kemi gjëra të tjera për të shqetësuar. O, faleminderit, shumë e sjellshme. Unë jam si mos më keq dhe ti më thua, kemi gjëra të tjera. Mos u shqetësoni të dashura. Ma mas, po të gjoj zëra. Oh, atëherë pas ka ardhur fundi. Oh, dhe nuk jam rregulluar fare. Përshëndetje, emri im është Charles. Charles, çfarë emri brasilianës? Si do qofte dashur, vapa mbyt se nuk e zbe dot bukurin tuaj madhështore. Nëse nuk ju vjen keq, duhet ju them që natyra ju ka bekuar me një unë shumë të bukur. Ka që butë dhe një lëkur, ka që lëmuar. Martohu me të atëherë. Duhet të mlidhemi në një konferencë me njerë. Një konferencë? Një mlidhje për të gjitha kafshët, në të cilën duhet të dëgjohet vetëm njëri prej nesh, një hero i cili ka zbuluar ruin. Kemi një hero mes nesh? Kush na qen ka ky? Billy? Atëherë dikush ti fry briri të madh. Besoj se ti nuk do të vish me vones. Sa po bëjshë, gati të nisëshë. Pa të shojë, dy orë. Po, e di që mund t'ja dalë në banë. Di një rrugë të shkurtër. Qiko pakush është pesh pupla. E, që kemi, Rino? Qfar ke që qesh, mëre, qime karot? Gjithë këtu për të folur për gjendjen tonë të vështirë. Siç mund ta dini shumë mirë, kjo është konferenca e parë e madhe në historinë e kafshëve. Dhe derisa të mbaroj kjo konferencë, asnjë kafsh nuk do të sulmoj ndonjë kafsh tjetër. Unë jam dakord. Po kjo nuk vlen për mangusta, që i kemi vetëm si meze, apo jo? As kujt nuk lejoj të prek të tjerët. Billy, radha jote. Po, lajmi është ky. Kam gjetur ujin, bukur, apo jo? E kujt i intereson çfarë ka për të thënë ai krimi? Nuk është gjë tjetër veçse një mizë shtypur nga thondra ime, apo jo? Problemi është që uji është bllokuar brenda mureve të mëdhenj në fund të luginës së panterës. Ku bllokuar pantera? Jo, ishte një grup me krijesa të çuditshme, të shëmtuara, misterioze, lakuriç dhe pa asnjë qime miqtëmi. Sa shpifur? Jemi duke folur për bisha mizore dhe gjakatare. Dhe e quaj vetën njerëz. Kuna thua një ses me marzira, Pjago. Kë kur kështu duhet i vën veshin gë njeshtrave të një mangustit të paft? Genua është një bual kokë trash, por këta herë nuk e ka shumë gabim. Mëna mi, kjo mangust e vogël, tregoj guzim, më tepër se sa të gjithi ju të mbledhur së bashku. Ej ti, kujtes kër e hapë sqepin, pupa gjen. Mi ishi pjekur në hell. E keni ide se çfarë i është dashur të kaloj këtë mishi të pjekur dhe hell? E dini se sa prej miqve të mi kam humbur? Nuk mund ta imagjinoni kur çfarë kam parë në një vend të egër, të vogël, sekret, ku mua dhe miqtë e mi na mbanin të mbyllur dhe ne pyesnim veten nëse do na kishin pjekur, a do na kishin skuqur. Njerëzit na trajtojnë si kafsh! Ishte plotësisht e qartë, si një natë pahën. Dhe ja përse duhet të bëjmë një herë diçka. Duhet të shkojmë të çlirojmë ujin. Oh, më korrigjoni nëse gaboj, por a nuk do të thotë kjo se duhet të kalojmë në luginën e vdekjes?
Unë gjithmonë ka ardhur. Keni për të parë që do të vijë këtë herë. Vetëm duhet të presim. Uji nuk është thjesht uji. Uji është gjaku i të gjithë paraardhësve tan. Mjaft me këto. Çfarë kanë këto fosilet lashta? Këto dy breshka i njohin njerëzit shumë më mirë se kushdo tjetër. Dhe natyrisht prej një kohë shumë të gjatë. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Unë quhem Fred dhe... Unë quhem Georgina. Kemi lindur që të dy 700 vjetë më parë. Në një ishull që është në zemër të oqeanit bajsor. Dhe gjatë kësaj kohë na kanë ndodhur që të takojmë shumë qenie njerëzore. Që kanë vjedhur, kanë vrarë. Dhe shkatëruar gjithë qka. Shumë, shumë herë. Dhe ne kemi lejuar që të veprojnë. Dhe pikërisht, për shkak të kësaj kemi humbur gjithçka. Shtëpia jonë e dashur, fatkeqësisht nuk ekziston më. Atje ku dikur qelnin lule të çdo lloj ngjyre, sot toka është e thatë dhe jo pjellore. Atje ku dikur ajri valvitej nga fluturimet e mira lloj zogjve të mrekullueshëm, tani ka vetëm qetësi. Atje ku dikur fokat dhe krijesat e oqeanit luanin në përval, çdo lloj jete po zhduket. Galapagosi, shtëpia jone mrekullueshme, është bërë pak a shumë si një grumbull i madh i tmerrshëm. Gjithë bota nuk është bërë gjë tjetër vetëm se një masë e madhe e tmerrshme. E gjithë bota përveç këtij vendi. Por nëse ju nuk bëni diçka për t'i ndaluar, edhe nga ky vend nuk do të mbetet vetëm një njollë zezë, sepse njeriu është si një hajdut që vjen natën edhe merr nga toka atë që do. Ai është si një gjarpër i cili ha edhe bishtin e vet për të mbijetuar. Por toka nuk i përket vetëm atij. Ai nuk është gjë tjetër vetëm se një pjesë e vogël e saj. Nuk ishte njeriu ai që thuri pëlhurën e jetës në tokë. Ai është vetëm një prej fijeve të pëlhurës. Dhe ne të gjithë marrim frymë të njëjtin ajër. Mjergulla që ngrihet mbi gjelbërimin e gjerë të pyjeve. Ajri i freskët që fryn mes maleve të thepisura. Aroma e erës pas një shiu freskues. Bimët, njerëzit dhe ne kafshët. Ajo që njeriu nuk kupton është se ajo që ai i bën tokës në fund të fundit ja bën vetes të tij. Edhe kur një ditë toka të jetë shkatëruar, edhe kur kafshët të jenë dëbuar ose zhdukur, njeriu do të mbretërojë në tokë i vetëm. Atëherë i vetmuar edhe i dëshpëruar, edhe ai gjithashtu do të zhduket nga faqja e dheut. Por ky është një ngushëllim i mirë për ne tani, sepse dhe ju të gjithë shumë shpejt do të zhdukeni nëse nuk vendosni të luftoni kundër njerëzimit. Dashura ime, mbajta një fjalim shumë të bukur. Plot mençuri. Sigurisht, sepse mendimeve të cilave u dhashë janë edhe të tuat. Fjalët e tua te kalojnë në çdo mendim. E megjithatë, asgjë nga ato që thash nuk mund të krahasohen me vitet që kam kaluar me ty. E gjithë jeta jonë së bashku ishte mrekullueshme. E bukur. Ka që bukur. Georgina. Zemër. Thank you.
Winston dhe Georgina rënë në gjumë për herë të fundit. Por do të vazhdojnë të jetojnë në ëndra tona dhe në zemra tona. Preshka të fëtishëm. Zbardhi, madam, presim urdhrat tuaja. Mos fal, duhet të këshillojmë më parë me orakullin. Nuk besoj, dashur, e bëm një herë dhe nuk doli gjë. Kështu që në luft. Ta zbusim bishën. Ta zbusim bishën. Alors, vive la liberté. Me orakullin të patën. Nuk më respekton më askush këtu. Çfarë po ndodh me zakonet tona? Është një turr. E pe vetja të që pashun. Dhe ne vinim deri këtu për të marrë këshilla prej ti. Një parukier mashtrues që nuk i pushon goja edhe kur nuk flet. Kjo është e sigur dhe zonjë, dhe është një nderi madhë për mua që ma shoj për krajysh. Oh, po, jemi krenar, po, a jemi të fort mjaftueshëm, sepse buaj dhe rinocerontët nuk donin të vinin me ne. Lera e ushtarve tanë do të zëvendësoj mungesën e tyre. Sokrat, miku im, bëhu i fort, ne po vinë. Qëfar duhet të bëjnë ata që nuk kanë as lëng të shtrytur bananesh dhe as një pik ujë? Hej, edhe ti lexoj mendimet shumë qartë. Ti do të më bësh të ndihem në faji që të ndihmoj të jam bathësh. Është e kot, po ja gjon kohën tënde. Unë nuk mund të ndihmoj. Çelësat e kafazit i ka i buri me pushk. Sa qesh arake, unë jam i mbyllur në kafaz. E me gjitha të në një lloj mënyrë jam i lirë. Kurse ti e aty jashtë. Por në të vërtet nuk i as pak i lirë. A nuk është kështu? Në regull. Detyra më thëret. Lërgo në daq. Jeshimje duhet jetë zbavitse. You put your right foot in, you put your right foot out. You put your right foot in and you shake it all about. You do the hokey pokey and you turn yourself around. That's what it's all about. You put your left foot in, you put your left foot out. And you shake it all about. You do the hokey pokey and you turn yourself around. That's what it's all about. Dhe qartë që e një mishë ngrënës dhe këtë mund të daloj nga ju i re keqe e gojës. Nuk të vjen një qikë zorë e ke prahë vetën djallosh. Shpinën drejtë, haroj për para dhe praseje me vones. Si pas teje kjo është disiplina e një ushtari, largoj me njerë putrat e tuat të ndyra nga uniforma ime. Shko me tjerët. Por para se të erët. Ti shko në regull, herlojim si pa trembur. Po sigurisht, thjesht unë po edukoja një dezertor të poshtër. Hmm.
koha e shfaqjes. Nuk e në si muhe të pathyëshëm, po, për këtë nuk ka dyshim. Madam, nëse me lejoni një këshil, sugjeroj me këmgullje që t'ju dërgojmë një mesaj të qartë. Ti thua t'ju dërgojmë një mesaj? Po, si kur të mos e kuptonin? Do t'jetë një mesaj i pagabueshëm. Pjesëmarrësit e kësaj konference po largohen duke qenë në një gjendje të gëzueshme, thuajse në një gjendje euforie. Thank you.
mund të presi më shumë. Shkojme! Par dërkohat i zë me shkel më në të ndonjë. Gisela, nuk të kisha dëgjuar kur të flisje në këtë mënyrë. Faleminderit. Në sulme! Duket shumë i fortë. Nuk do t'jetë lehtë. Çfarë është kjo gjurmë? Jam buajt. Por dhe rinocerontët. Qënka, për shëndetje, besh pupën. Hej, për shëndetje, do një takojemi në ferë, që ime ka rotë. Ti bish daudhes. Ti e ndjen shumë ritmin. Unë ndjen ritmin. Qasti. Let filloj festa. Shkatrua,
Punë shkatrova. Je e knaqur tani? Pa. Shiko sa të lumtura janë kafshët. Ma e qëtrurin fare. Oh, ma shëri, kjo është vetëm hapi i prah i një udhëtimi të gjatë së bashku. Për ndryshimet klimatike në Pallatin e Kombeve të Bashkuara këtu në New York dhe me sa duket po vijnë këtu të ftuar të papritur. Me sa duket kafshët më në fund po na kërkojnë llogari për veprimet tona. Kjo është ajo që neve nuk e prisim në fakt, por Përshëndetje, Ken. Po, më thuaj si po kalon miku i kërcitar.
falni, a mund të më ndihmoni? Po është konferenca e kafshëve. Çfarë? Konferenca e kafshëve? E po, ajo është në Amerikë. Si dhe në Amerikë? Sa mirë që të pak të ndi një rrugë që i bie shkurt. Sa keq, do t'i kisha bërë ndonjë krejje të mirë. Get away with better first degree. This is the planet of